Agim Rapaj ka rilindur dhe është rikthyer në krye të këshillit të agrobiznesit. I hetuar nga prokuroria dhe i dënuar nga drejtësia për abuzime me grantin japonez për 12 milion dollarësh, me Edi Ramën duket se Rapaj është rehabilituar dhe është vënë sërish në krye të Kash, një organizat që menaxhon shumë fonde për bujqësinë dhe agrobiznesin.